kontekstualizojm tani zotigjini. A është asociacioni do dik Republika apo jo? Jo, absolutisht nuk ka gjasa. Shikoni, mos të mendon dikush në Kosovë që unë jam ai. Kështu e kishte quajtur një kohë zoti Ramush Haladine. E di, po shumë kush e ka quajtur, po ju them diçka. Mos kujton dikush që Ardian Gjini jo ka don me u bo avokat i kësaj pune. Jo, s'po them. Ju bo avokat Kosovës për shkak se ju tregova që rrugët që i ndjekim prej sot kanë me determinu zhvillimin ton në afat gjatë. Jemi të qartë këtu. Lideri politik duhet me ditë me i tregu popullit që ekziston një rrugë, ekziston një rrugë tjetër. Asnjëna nuk janë çumsht edhe mjalt. Gjitha janë të vështira, po duhet me i njek. Tani, pse nuk mundet me qenë asociacionin Kosovë Republikë Srpska? Shumë arsye bre. E para është demografia, numri i banorëve. E dyta është rregullimi kushtetues. Në Bosnë ekzistojnë kantonet, ekzistojnë entitetet. Janë disa organizime, është organizim ndryshe, po është vërtet. Kosova e ka një parlament, mos harroni, duhet mos më harru që e ka një parlament të vetëm, me një dhomë, e ka një qeveri të vetme, me një dhomë, edhe i ka komunat. Mundet me e pas diçka një bashkëpunim të komunave që mundet me u shëndru asociacioni në rastin më të keqin. Po mundet me u shëndru në superkomunë. Ose autoritet konkurrenci qeveris duke e ditur që ose i shtetit duke e ditur që Serbia nuk e njeh Kosovën e Serbia njeh Bosnjën e Hercegovinën. Kushtrim gjithçka mundet me ndodh, nesër mujin me ardhë dhe tenkat. Po çajmi të ofon. Tenkat problem. Po mi mirë, po teoretikisht mujin me ardhë dhe tenkat. Çajmi të ofon na është aspekti legal kushtetues edhe praktik në rrethana të cilat jetojmë ne. Në një shtet ku ligjet i bën vetëm një trup. Në një shtet ku ekzekutivi i shtetit është vetëm një ekzekutiv, nuk mundet me u krahasu për shkak se në Bosnë ki disa legjislativa, e ki legjislativin federal, e ki legjislativin e entiteteve, e ki legjislativin kantonal, e tjera, dhe qeveritë të gjithave. Kosovë nuk ka një gjë të tillë. Çështja që Serbia nuk e njeh Kosovën, unë po mendoj që kalon në rrafsh tjetër, edhe unë e kom thonë, Kosova ja ka huç prap në disa vitet e fundit, për shkak se insistimi ynë ka që dhe me qenë vetëm në partneritet me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe me NATO-n, me kërku antarësimin në NATO. Neve per se, praktikisht, nuk na duhet njohja nga Serbia. E kom thonë 100 herë, po du mi përsërit edhe sonte. Kosovës në funksionim dë vetin, kur gjo hiq nuk i duhet njohja nga Serbia. Për pos, që një farforme disa prej partnerve tonë, e kanë kushzu njohjen nga Serbia me njohjen edhe disa shteteve tjera edhe integrimin në NATO edhe në BE. Dëgjoni, vetëm kjo është e rëndësishme. Nëse Kosova kish ditë me gjetë rrugën, edhe ju ka ofru, nëse kish ditë me gjetë rrugën drejt NATO-s, me obstruktivitetin e Serbis, në momentin që ishim kohë NATO na lirisht mui me i thonë Serbis, mos ta njebre, se si e kara vyrë. Gjini, ju po vazhdimisht po thoni integrimin.